Shqipëria në 85.000 foto. Momentet nga ngjarjet politike, shoqërore e kulturore, nga viti 1924 deri në vitin 1990, tashmë mund të gjenden online në fototekën e drejtorisë përgjithshme të arkivave. Këto fotografi të paraqiturarisht tazi i bashkohen pasurisë prej 86.000 imazhesh të publikuara më herët. Ne nuk kemi vetëm këto fotografi të reja të cilat janë hedhur, po kemi dhe gjithë fotografit e institutit Luce të cilat kanë qënë më përpara të hedhura në fototekën online. Kështu që krijohet një panoram më plot, aqë plot sa është e mundur, përmes imazhit dhe jo thjesht përmes fjalës, të gjithë periudës së luftës, po ashtu edhe për periudën e komunizmit. Janë fotografi që nga jeta intime e drejtuesve politik deri në jetën e tyre politike. Drejtori Ardit Bido thot se platforma është interaktive dhe qytetarët apo studiuesit mund të shtojnë element përshkrues për çdo foto. Përmes platformës online, çdo qytetar mund të aksesojë falas dhe në format të dallueshëm fotografit. Gjithashtu, duke shtypur vetëm një buton në faqen zyrtare, mund të blejë ato në cilësi maksimale. Fototeka e Drejtorisë së Përgjithshme të Arkivave është renditur e dyta në rang vendi pas fototekës së Marubit.